me sa unë i kom përcjell këto ditë, deklaratët e zyrtarëve të këtyre partive thonë që nuk kemi asnjë kontakt parti me parti. Ose kontakte parti me parti ka, po jemi duke i pa vetëm përcjellje lokale. Ato për shtetin lokal janë kësaj diçka tjetër dhe s'kisha dashur për një më poezi sonte jo në këtë debat. Sepse megjithatë edhe LDK-ja, po edhe parti tjere, zoti Muja din që edhe në kalumen ju kanë lënë kogjo duhet e lira këtyne zyrtarëve që kanë fitu zgjedhjet në për komuna me lidh ma veshjet. Mi po qandra o diçka këtë tjetër, ose qeveria kombëtare. Nuk po e marrim parasysh një gjë Muja Matoshi para se të kalojmë tek pranvera, çka nëse gjykata kushtetuese vendos një masë përkohshme. Ajo ndryshon situatën në mënyrë radikale pastaj. Apo ai bie kështu zoti Muja? Aludon tek potenciali një masë të tretë të përkohshme. Unë besoj që mbi bazën e aktvendimit të fundit të gjykatës kushtetuese, Kosova e ka marrë një vendim të rëndësishëm po ashtu edhe me mbështetjen e LDK-s, që të zgjedhët një nënkryetar në Adrashiqe. Sepse monopolizimi... Procedurë jo kushtetuese. Monopolizimi i konstruimit i votës së serbëve dhe në vitet e fundit ka pas përpjekje që po ashtu të futen edhe komunitetet tjera jo serbe në orbitën e listës serbe. Kjo paraqet vështirësi reale dhe i ofron një dorë të zgjatur Beogradit për ta sabotuar skerën politike dhe shtetin e Kosovës. Unë besoj që atë ditë e kemi dhënë një mësim të rëndësishëm për demokracinë, për pluralizmin politik. Pra, Kosova ka nevojë të jetë tutje edhe pluralizmi politik duhet dominoj gjithandej mesin e shqiptarëve, mesin e serbëve dhe gjitha komuniteteve etnike në Kosovë, sepse kështu janë vlerat tona kushtetuese. Dhe ne duhet t'i ushqejmë, të kontribuojmë për to, sepse kemi detyrim ndaj gjithë qytetarëve të Kosovës. Ko veç shumica është përjashtu nga postin e kryetarit. Shumica serbe, normal. Derisa ju 7 muaj ditë si shumicë shqiptare ngullet kamp që shumicës i takon kryetari. Kurse kur rregullora që ju vetë keni votu thot që partia shumicë e propozon në kryetarin, që i përfaqëson serb, gjithnjë e kanë fjalën, tash kjo s'po vlen ky parim. Çka ndodhi zoti Muja, ju jeni të bindur që nuk ka shkelje kushtetuese? Unë jam i bindur që s'ka kurfar shkelje kushtetuese aty. Në fakt leximi jam i 65 sa unë kujtoj është në linjë me vendimin që e ka marrë kuvendit, ndërkohë sa i përket parimeve duhet të rikthej pak tek se propozimet tona kanë qenë të pareshtura mbi bazën e të drejtës sonë që ka qenë legjitime për të propozuar, po ja që kur si morëm votat ne megjithatë reflektuam dhe propozojmë një kandidat tjetër, kupton, domethënë vërtet kështu ka ndodhur. Kjo për të tejkaluar ngërçin që ndodhi në kuvend të Kosovës, edhe unë besoj që ajo ngjashëm ndodhi edhe tek nuk i morën votat ata, se pat propozime mirë, po kuvendi i Kosovës i refuzoi dhe bëri mirë që i refuzoi, marr parasysh nevojën edhe vështirësitë që ky subjekt politik i ka sjell Kosovës dhe skenës politike të Kosovës që nga viti 2013. Po ju zoti Muja me 17 prill keni votuar 119 deputet, prej tyre 100 shqiptarë, që të verifikohen mandatet e kësaj liste. Ato mandate të kësaj liste vijnë ex officio nga KQZ-ja. Dhe ai proces ne kemi votuar politikë keni mujt, po si ku në rastin e Rashiq me votu kundër, në rastin e nënkryeitarit. Në Matoshi se këtu qeni tendencë në fillim që të mos votohet. Ajo çfarë ne